një emisioni televiziv, është për te lajmit, është më shumë ndërgjegjësim. Dhe unë e di tronditjen tuaj, të gjithë ne në redaksi jemi të tronditur, po ajo që po dëgjojmë shpesh gjithmonë më shumë është fajësimi prindërve, neglizhenca prindërore që çon deri në një ngjarje si kjo. Ju jeni dakord me këtë? Unë që në momentet e para, kur mësuam ngjarjen, shkrova një status në Facebook, sepse për mendimin tim, gjithçka fillon dhe mbaron tek familja. Shikoj shqetësimin e mësueses dhe dua të them që çatë ditë dhe deri sot në telefon, kam komunikuar me disa mësuese të shkollave nëntëvjeçare të Tiranës. Sepse më përpara nuk na ishte dhënë rasti të pyesnim kaq me detaje për një gjë të tillë. I kam pyetur me detaje jo për rastin, sepse asnjëra nuk është e shkollës Fanoli, por për menaxhimin në raste të ngjashme. Nuk do ta besosh, por që nga katër zonjat që pyeta dhe zonja tjetër 5 që e dëgjoi vetë, mund ta përmbledh me një emrues të përbashkët fjalinë e njerëz që tha, domethënë ne jemi kthyer tha në njerëz për të ardhur keq. Mësuesit janë qenie për të ardhur keq. Më vjen shumë keq ta them këtë gjë. Mësuesit të tronditura nga ajo që përjetojnë çdo ditë, nga bullizmi i nxënësve ndaj tyre dhe nuk e frenojnë dot. Dhe nga indiferentizmi i prindërve për ta zgjidhur këtë situatë. Mësuesja me shumë etik përdori fjalën bashkëpunim prindër mësues, por ato të cilat flisin në telefon me mua, duke mos e ditur që janë live ndoshta, ato shpjegoni se nuk ka absolutisht bashkëpunim. Edhe nëse tret në takim prindrit, vin vetëm prindrit e nxënësve që janë me nota të mira dhe pa probleme. Kanë asnjë probleme. Ja, ma konfirmon mësuesja. Kurse prindrit që kanë probleme, fëmijët e tyre kanë probleme me sjelljen dhe janë thirrur për të zgjidhur diçka, ose nuk paraqiten, ose vinë dhe thonë fëmija im nuk ka mundësi ta ketë bërë këtë gjë, ose ti nuk ke punë ti flasësh sepse e kam lejuar unë. Pra, është një raport i tmerrshëm prindër mësues. Dhe ç'është më keq, prindrit mësuesit nuk kanë se ku ta ankojnë për këtë, sepse siç e tha edhe vetë mësuesja, mblidhet komisioni etikës dhe në vend të ndëshkojë nxënësin, ndëshkon mësuesin që kanë ndërhyrë për të shuar një konflikt. Po, kam më të gjitha raste konkrete konfliktesh dhe janë fajsuar mësuesit, dhe kjo është shumë e rëndë. Tjetra që më shpjeguan gjitha dhe ndoshta mësuesja ma konfirmon. Orë të tëra në javë merren me mbushje, regjistrash, plane pune, dokumenta që ju kërkohen. Kur të them orë të tëra, janë burokracira që nuk hyjnë në punë askujt. Ndërkohë që aty mund të jetë duke ndodhur një konflikt, po, ato janë orë që mund të shfrytëzohen për të folur me nxënësit. Dhe konkretisht, në Fanoli, ditën ku ndodhi ngjarja e tmerrshme për 14-vjeçarin, mësuesit kanë qenë në mbledhje. Unë nuk po them se s'duhen bërë mbledhje, por mbledhje duhen bërë kur nxënësit të përcillen jashtë, ti je siguruar që ora e mësimit ka mbaruar, gjithë procesi mësimor, nuk ka ndodhur asgjë për të shqetësuar, atëherë mblidhemi në mbledhje. Binin telefonat për të njoftuar mësuesit, dhe mësuesit nuk e ngrinin telefonin se ishin në mbledhje. Dhe kjo drejtoresh vazhdon me këto burokracirat e tmeshme, dhe unë nuk e kuptoj se si mundet, nuk e kam personale me drejtoreshën, por po t'isha në vendin e saj. Ose do zgjidhja të dilja të kërkoja një ndjesë publike për këtë që ndodhi në shkollën time, ose do jepja dorëheqjen, sepse misioni im si drejtuesi i asaj shkolle ka përfunduar. Ka përfunduar, i dështuar, quajeni si të doni, ka mbaruar, për çfarë do drejtoj? Për të bërë mure të bukura për festat e nëntorit, kujt hyn në sy tani festat apo festat e krishtlindjeve dhe vitit të ri në atë shkollë. Ndërkohë pas ngjarjes un kam informacion nga prindrit, nga disa prindër që kërkojnë sigurisht të ruhet anonimati, disa thonë se kemi frikë të flasim, kemi frikë të dalim publikisht, kemi frikë të flasim dhe kërkojnë të mos i publikohet as emri. Po, ata pohojnë se që pas ngjarjes drejtoresha e shkollës ka përforcuar masat ose kontrollet e rrepta ajsa fëmijëve i ndalohet edhe të ushqehen në atë orarin që ata kanë për të. Dhe njeriu kur arrin në një situatë të tillë, pastaj u mbet ekuilibrin dhe nuk di se, domethënë ti deri në këtë çast nuk e dijen atë kishin dalë nxënësit nga shkolla se ishin në mbledhje, tani merr masa drastike dhe ekstreme, por nuk është ky problemi. Mësuesit thonë se janë totalisht të bullizuar. Ai njëra prej tyre më thoshte çdo shkollë ka një faqe në Instagram të hapur nga nxënës, nga anonim, domethënë, ku bullizohen mësuesit të hapur dhe nxënësit aty. Kjo është domethënë e tmerrshme. Pra bëhet një lloj, siç kemi News 24 ka faqen e vet në Facebook apo shkolla filan, kjo e ka një faqe paralele ku bullizohen mësuesit. Më ka treguar mesazhe në telefon që nuk mundet ti japësh televizor, po të vjen turp edhe ti lexosh të shkruara nga nxënës të shkollës 8-vjeçare. Më kupton, nuk e di në çfarë presioni janë këta mësues dhe në çfarë mbështetje kanë këta kur unë si prind, ti si prind nuk i mbështet. Dhe se kuptoj kë gënjejnë prindrit veten e tyre, fëmijën e tyre gënjejnë me idenë që fëmia im nuk e ka bërë. Po pse kur ti mund ta ndihmosh diçka? Që mos them se unë thash që roli, meqense sot jemi mbledhur për mësuesit, se roli kryesor për mua është familja dhe ku është familja.
Nuk po them që familja do t'i rri tani me dy lëbide, çfarë po bën. Sigurisht edhe këtë duhet ta bëj. Por fillojnë që nga rritja ola. Un kam vënë që jam fëmijët në kopësht, të goditit ke qenë mami, bjeri dhe ti. Po. Askush nuk i thot po jo, nuk duhet mami, ai është shoku ynë, ne e duam, pra fëmijët në Shqipëri nuk edukohen me ndjenjën e dashurisë, të dhimbësurisë, të mëshirës, po të duash. Të keqardhjes për qenien e gjallë, për qenien njerëzore. Edhe kur shikon një mace në rrugë dhe e vret, ti duhet i thash, pa jo është qenie e gjallë, sa i dhimb dhe ajo ka mami. Pra gjitha këto fillojnë dhe rrisin një fëmijë të ndjeshëm shpirtërisht. Ne kemi fëmijë të pandjeshëm. Shto këtu dhunën që shohin çdo ditë në televizor, dhunën që shohin në rrjetet sociale, çfarë fëmijë do të krijohet. Dhe pastaj rrjetet sociale që nuk e kuptoj se si mundet një prind të mësot po të mbyllen rrjetet sociale, mund të duken ekstremiste. Nuk, do jetoj edhe pa rrjetet sociale derisa të bëhet 18 vjeç dhe të kuptoj ta ndaj. Unë s'po them që ai të shkëputet totalisht, bota ka ndryshuar dhe ne jemi në një botë teknologjie. Por ti duhet ta marrësh në dorat telefon dhe atë rrjet social kur ti të jesh në gjendje të gjykosh cila është e mira dhe e keqja, jo të magnitesh nga heronjtë negative dhe nga kriminalët, të shikosh live vrasje dhe vetvrasje. Për klikime. Të e ka në dorë familja, nuk mundet familja ta lërë në dorë. Ja shteti do t'i mbyll. Fillimisht them fillimin e kontrollit. Shteti e ka pra dhe se kuptoj tash si mundet të ketë prindër që ka rritur ose po rrisën e ton, por nuk është e keqja rritja, është një e keqe. Përderisa është e konfirmuar që ky rrjeti social ka shkaktuar vrasje, vetvrasje, dhunë, atëre le të heqim një të keqe. Padyshim që shteti nuk ka vetëm këtë gjë në dorë. Shteti ka në dorë që të mos merret me mbledhje të mëdha, politikat e mëdha duhet të bëhen, por ai kontrollon shteti këto. Ai di shteti që në shkolla me më pak se 700 nxënës, nuk e di mësuesi, ma konfirmoi se një mësuese më tha, nuk ka oficer sigurie. Jo, ka. Ka edhe në 700. Ka oficer. Atëre ka ndryshuar. Në 9 vjeçare nuk ka oficer sigurie. Në 9 vjeçare ka oficer. Në 9 vjeçare duhet të ketë patjetër, po a kanë që janë në 700 nxënës? Sikur ka qenë njëri. Këtë nuk jam e sigurt, por në çdo shkollë të Tiranës, më aq sa jam në dieni unë, ka, sepse numri i nxënësve në shkollat e Tiranës është shumë i lartë, vetëm nëse bëhet fjalë për periferinë. Dakor. Mirë, po dhe në periferi ndodhin këto gjëra. Nuk është vetëm që ti je në Tiranë, pra nuk është vetëm ti je 700 e kusur nxënës që të ndodh konflikti, mund të janë edhe 500, por edhe 10 nxënës dhe të ndodh gjëma. Pra, ata duhet të jenë të ruajtur me oficer sigurie dhe ky oficer i sigurisë që për fatin e keq e ka bër punën të premten, por nuk ka njoftuar, më vjen shumë keq, ndoshta ajo me mendimin e mirë ose pozitiv ka menduar që çështja është zgjidhur. Ajo ka besuar atë që i kanë thënë dy adoleshentët që jemi në rregull, zgjidhëm. Po çështja vazhdon, por me këta prindër që siç më thon mësuesit nuk bashkëpunojnë, nuk vinë, nuk fajsojnë fëmijët e tyre, nuk pranojnë se fëmia e tyre ka probleme, edhe nëse do t'i thriste dhe informonte prindit, nuk mendoj se do kishte parandaluar këtë ngjarje. Nëse prindi nuk ndërgjegjësohet që nuk ka asgjë të keqe të pranosh se fëmia jote ka bërë një veprim të keq, është në të mirën të dhe ta pranosh që ta korrigjosh të fëmijë. Nëse ti e mbulon, çfarë fiton? Ti atë i ke bërë edhe më shumë keq. I ke bërë më shumë dëm fëmijës. Po si ka mundësi që ka zonja Treska, si ka mundësi që ka një mungesë të tillë bashkëpunimi nga ana e prindërve dhe që shkon pastaj në këtë histori, pra i bën edhe më shumë keq fëmijës kur e justifikon sjelljen e pashëmbull që ai ka përshfaqur ndaj bashkëpunëtarëve, ndaj mësuesve dhe në vend siç u deklarua këtu besoj na dëgjuat, në vend që të ndëshkohet ai fëmijë, ai prind ose ti të rriqet veshë se do të thënë ndëshkim është fjalë e madhe, të gjithë merren me mësuesin i cili ka kërkuar ta ndihmoj në fund të ditës këtë fëmijë. Si e shpjegoni këtë indiferencën e prindërve? Ku po shkon familja shqiptare? Me lini, faleminderit për pyetjen.